Wow. Më falni? Oh, më fal. Un vetëm kisha hyrë në idenë historizëm, pas sa imitimi aty kokvezës më nxori më një herë jashtë temës. E po mirë atëherë. Dëshiron të lexosh rreshtat e Egmenit? Çfarë? Jo. Dua të them, nëse kam gul, te din që kam praktikuar. Ho. E shikoni, pasi secili prej këtyre krijesave të mbushet, unë do të kem mjaftueshëm energji për të fuqizuar një ushtri robotësh budallëngj. Sigurisht që do të kisha më shumë nëse ju nuk do të kishit hedhur kaq shumë kapsula, por mendoj se kjo ishte nga ajo që mund të prisa nga mbeturinat që kam shpikur. Sonik? Sonik, ku është? Oh, ai do të më godas mu në prapanit. Sonik, a dëshiron ti ndalosh ato reklamime, të lutem? Vetëm lexo si çfarë thot përkthyesi. E po, përkthyesi ishte pak sa i that. Në rregull. Un thjesht e shpika. Kjo krijesë Gilbert është duke na treguar një histori tragjike. Duhet të jemi të sjellshëm, Sonik. Mirë. Ti krijesë Gilbert mos nguro të bësh një shaka ose të ndjekësh një makineri ose diçka për ta bërë interesante. Na falni. Të lutem, vazhdo. Egmeni u largua me njëherë pas kësaj. Ai hipi në një makinë të veçantë me flak anash dhe u largua gjithashtu. Dhe më pas shpërtheu dhe më pas një dinosaur u shfaq. Wow, vërtet? Prit pak. Ju thjesht pa bën histori më të veçantë për mua, apo jo? Por, për pare se të largohej, ai vuri një tjetër robot në kryet të të tjerve. Ai e quajti atë... Oh, jo! Me taj, Sonik, zotri, çfarë ndodhi? Mirë, bukur, shkëlqyeshëm. Ishte nder të punoja me një. Të pandalshëm. Dhe me një të mrekullueshëm si juve. Të mrekullueshme. Mos e kushtoni vëmendje atij. Çipi zërit të tij ka qenë ngrirje siç e shih. Raket. Tani, a ka ndonjë gjë që ne mund të bëjmë për ta bërë kohën tuaj më të këndshme me ne? Oh, po, sigurisht. Punët tona. Ne vetëm duhet t'i marrim këto krijesa të përbënuara dhe të dërgohen në të gjithë planetin. Dhe Egmeni kërkoj me shumë rreptësi që ne të mos i trondisim shumë këto krijesa. Por mos u shqetëso, vëllai madh? A mund të të dëgjoj, vëllai madh? Gjithsesi, ne nuk po i trondisim para ata, apo jo kubot? Më sakrifikoj veten për mua, edhe pse faji ishte i gjithë imi. Oh. Është në rregull, Sonik do e shpëtoj atë. Jo, të gjithë ata. E vërtet, Sonik? Sonik, apo më dëgjon? Po. E vetmja gjë që nuk dëgjova ishte se ku mund të gjej këta spordhjakët dhe t'i reciklojnë në mënyrë agresive. Unë mund t'ju çoj drejt tyre. Shumë mirë. Un kam një zero tolerancë ndaj atyre që bëjnë bullizëm. Ne do t'i shpëtojmë miqtë tuaj, vetëm ju lutem mjaft mi histori. Tani le të shkojmë.